Ketë si thoshte se njësorët janë në rregull, për në prill të këtij viti dha tender me vlerë mbi 3 milion euro për ndërrimin e njësorëve elektrik. Tash kanë shpollur tender edhe për qese për njësorët elektrik. Krejt këtu ndodhen pas raportimit tonë në mars të këtij viti. Fillimisht na lijoni të ju sigurojmë që të gjithë njësorët e vendosur nga KEC e bëjnë matjen e energjisë elektrike me saktësi dhe ky është elementi kyç për çdo faturim dhe nuk është vënë asnjëherë në dyshim. Kështu i garantonte KEC-i qytetarët në konferencën për media, të cilën e kishte mbajtur më 1 prill të këtij viti, disa ditë pas publikimit të hulumtimit ton për dallaverët me njësorë elektrik. Mostra tona nga të gjitha rajonet e Kosovës tregonin se një përqindje e madhe e njësorëve elektrik nuk janë të kalibruar, nuk e kanë orën e sinkronizuar me kohën reale dhe janë jashtë afatit të verifikimit periodik, që do duhej të ndodhte çdo 12 vite. Pra kishte njësor më të vjetër se 12 vite dhe rrjedhimisht ngriteshin dyshime për keqpërdorime me çrast dëmtoheshin qytetarët, të cilët i paguonin faturat e fryera në fund të muajit. Megjithatë, ani pse KEC-i nuk e pranonte, ajo që ndodhi më pas e vërtetoi raportimin në Gazetës Nacionale. Ministria e Tregtisë e formoi një komision i cili doli në terren për të kryer verifikime të njësorëve të energjisë elektrike në bazë të ankesave të qytetarëve. Si pasojë e asaj që u verifikua në terren, Minti deri më tani ka shqiptuar mbi 150.000 euro gjoba për KEC-in. Prokuroria themelore në Prishtinë gjithashtu autorizoi policinë për të nisur hetime, për të mbledhur prova, të cilat po vazhdojnë ende, por që nuk dihet se deri ku kanë arritur. Në anën tjetër, në kohën kur inspektorët e ministrisë, pra shteti, po kryente verifikime në terren, KEC-i u angazhua fuqishëm për të ndërruar njësorë më të madhe. Njësorët me afat të skaduar ose të pakalibruar po ndërroheshin çdo ditë nga ekipe private të angazhuara nga KEC-i. Kjo sepse çdo njësor që do të gjendej jashtë afatit të verifikimit ose i pasinkronizuar nga inspektorët e shtetit në terren, do të rezultonte me gjobë ndaj KEC-it. Për të ndërruar sa më shumë njësor, në një farë forme për të fshehur sa më shumë prova që mund të zbuloheshin në terren nga inspektorët e shtetit, KEC-i angazhoi edhe kompani private. Tenderi që po e shihni në pamje është i publikuar në fazën zyrtare të KEC-it, e i cili figuron se i është dhënë një operatori privat në prill të vitit 2026. Vlera e tenderit figuron mbi 3 milion euro. KEC-i e dha këtë tender milionësh disa ditë pas publikimit të raportimit tonë. Pra derisa inspektorët e shtetit e policia mund të identifikonin 10 apo 100 raste në ditë të njësorëve në terren, sepse nuk kishin më shumë kapacitete, KEC-i po punonte fuqishëm që të zhdukte njësorët e vjetër, duke angazhuar edhe kompani private për këtë çështje. Në anën tjetër, KEC-i tashmë ka edhe një tender aktiv ku po kërkon qese për njësorët elektrik. Tenderi figuron me vlerë rreth 25.000 euro, që sigurisht do të shërbej për qeset ku do të futen njësorët që janë ndërruar ose janë në proces të ndërrimit. Krejt kjo që po ndodh në terren ngrit disa dyshime për disa çështje. Pse prokuroria themelore në Prishtinë, konkretisht prokurori Besart Mustafa, i cili e ka në dorë rastin e njësorëve elektrik, nuk ka kërkuar vendosjen e masës së përkohshme të sigurisë, në mënyrë që shteti të sigurojë që asnjë njësor të mos ndërrohej pa u verifikuar nga institucionet shtetërore. Pastaj, pse Ministria përgjithëse, Minti në këtë rast, nuk e ka kërkuar një masë të tillë? Pse nuk janë zgjeruar hetimet në këtë çështje në mënyrë që të parandalohet çdo vazhdim i keqpërdorimit? Prokuroria dhe Ministria e Tregtisë duhet i përgjigjen këtyre pyetjeve në mënyrë që të zhdukin çdo dyshim që krejt këto veprime që ju mundësuan një operatori privat, KEC-it në këtë rast, nuk janë bërë qëllimshëm. Ministria mund të thotë se po shqiptojnë gjoba, por gjobat prej 10 mijëra eurove nuk mund ta dëmtojnë ose ta ndalojnë një operator i cili qarkullon miliona euro brenda një viti me përfitime marramendse.